Disa prej zhvillimeve kryesore të aktualitetit politik në vend do t'i komentojmë në studio në një bisedë me gazetari Mentor Kikia. Mentor, mirëserdhe dhe faleminderit. Fillimisht do t'ja nisim së bashku me këtë zhvillim politik i cili është bërë i përsëritur, le të themi, dhe po na shoqëron muaj e muaj të tëra ku flasim për mandatin e deputetes ish-ministres zonjës Olta Gjatshka. Përse ky insistim, ose si e shihni ju këtë insistim të majorancës të Partisë Socialiste për të mos e lëshuar mandatin, për të mos e çuar mandatin e zonjës Gjatshka në gjykatën kushtetuese? Në faktin s'do doja ta shikoja konkretisht me emrin e një deputetit të caktuar, por doja ta shikoja si një fenomen që ka të bëjë me marrëdhëniet mes dy institucioneve më të rëndësishme të një shteti. Ligjvënësi dhe gjykata kushtetuese. Zoti Peleshi u përpoq të zbus tonet e sjelljes së majorancës, duke mos e quajtur kundërshtim, por ta quajë paqartësi. Në fakt nuk ka asnjë emër tjetër. Në momentin kur ti nuk zbaton vendimin, nuk ka rëndësi se çfarë emri ve. Kjo është mospranimi i atij vendimi, kundërshtim i atij vendimi. Plus në jurisprudencë ka një rregull që nuk diskutohet. Në funksionimin e një shteti ka një rregull që nuk diskutohet. Vendimi i gjykatës duhet zbatuar. Pik. Mund të kesh një dyshime, mund të kesh një paqartësi, vendimi i gjykatës duhet të zbatohet. Pastaj mund të kërkosh të drejtën për të ngritur apo për të krijuar precedentet për apo për të qartësuar rastet e tjera në të ardhmen, mund të drejtohet Komisionit Venecias dhe KB-s, por vendimi i gjykatës duhet zbatuar. Parë në këtë këndvështrim, nuk është thjesht çështja thash e një emri, është çështja e standardit të marrëdhënies. Çfarë standardi mes po vendos partia në pushtet? Ku këtë gjë ka kërkuar opozitës, pranoni vendimet e gjykatave. Kjo pikërisht po bën të njëjtën gjë. Në rast se ne do të vëmë në dyshim apo do kemi paqartësi, siç thon grupi parlamentar i Partisë Socialiste, do kemi paqartësi në vendimin e gjykatës, gjithkujt i lindet drejta të mos e zbatojë një vendim gjykate. Sali Berishën i kërkon të gjykata që të paraqitej pranë policisë gjyqësore për të u marrë në pyetje. Berisha nuk i përgjigjej sepse thoshte nuk është i drejtë.